Të diplomuarit në Universitetin e Europës Juglindore, si pas të dhënave të qendrës së karierës, vazhdojnë të jenë atraktiv për tregun e punës në Macedoninë e Veriut dhe në rajon. Shkalla e përgjithshme punësimit të diplomuarve në Uejl, si pas raportit të fundit të qendrës së karierës, është 69.84% dhe shkalla e papunësisë është 30.16%. Nga numri përgjithshëm i të diplomuarve të punësuar, 83.73% janë të punësuar me kohë të plotë. 9.03% janë të vetëpunësuar, ata zotrojnë biznesin e tyre, 4.81% janë të punësuar me kohë të pjesshme dhe 2.40% janë duke bërë praktikën. Punësueshmëri më të lartë kanë të diplomuarit e Fakultetit të Shkencave të Teknologjive Bashkohore me 79.48%, Fakulteti i Biznesit dhe Ekonomisë me 63.29%, i ndjekur nga Fakulteti i Drejtësisë me 54.23%, Fakulteti Gjuhëve, Kulturave dhe Komunikimit me 53.33% dhe Fakulteti Shkencave Shoqërore Bashkohore me 43.10%. Sa i përket periudhës së punësimit, të dhënat nga raporti tregojnë se 33.13% e të diplomuarve në Uejl ishin punësuar para diplomimit, 25.90% brenda 1-3 muajve, 9.3% brenda 4-6 muajve pas diplomimit dhe 7.83% më shumë se një vit pas diplomimit. Të dhënat e qendrës së karierës dëshmojnë se studentët janë të kënaqur me studimet dhe kushtet e studimit në universitet. Shumica e të diplomuarve që ndjekin studimet e ciklit të dytë po vazhdojnë arsimin e tyre në Uejl. 85.60% dhe numri përgjithshëm i të diplomuarve që marrin pjesë në anketim. 97.62% do t'u rekomandonin Universitetin e Europës Juglindore studentëve të tjerë. Qendra e karierës Uejl-s të dhënat i ka grumbulluar nga numri përgjithshëm i të diplomuarve në vitin 2019.